Besian mbi qytetarët e tyre edhe përpes rrëshqësimet e tyre, përpes atarët e tyre, të krijojnë mundësi edhe ambient ku qytetarët mund të lidosin në mënyrë të lirë të drejtë, edhe kështu në këtë formë të garantohet një proces i fair për të gjithë aktorët që janë pjesë e gares. Gjithashtu e bëjmë të tjerë të gjithë komisionerëve edhe rrëshqësve, që nesër të janë të vetëdijshëm për rolin e tyre, edhe të ushtrojnë rolin e tyre për gjithë pasuar në legislacionin aktual, që të mos dikojnë në votën e qytetarëve edhe se cili veprim, cili bjen ndesh për ligjit, pasojat do t'jenë të larta për gjithë ata aktorë që janë nesër të përfshirë. Në garnit deri në 5 vite do të kemi vepra penale për gjithë ata. Mirë, po përkundër numri pa aktivitetet, pranimia dhe interesimi qytetarëve ka qenë më i vogël nga atë se çfarë jemi mësuar të shohim në fushatat e kaluara. Në vetëm 49 aktivitete ka pasur më shumë se 1000 pjesëmarrës, kurse në gjithë të tjera aty numri ka qenë më i vogël dhe shkon nga 50 deri në 500 nëse shumë. Vetëm në komunën e Gjakosavicit dhe Graçanicës kanë qenë në dy komunat ku atmosfera ka qenë më tensionuar, ku është mirë një presion ndaj votuesve dhe qytetarëve atje, kurse në pjesën tjetër të territorit të situata ka qenë shumë e qetë dhe nuk ka pasur incidente serioze, cila do të mund të kompromitonin procesin zëror, por edhe fushatën zërore në tërsi. Përdorimi i resurseve publike ka qenë i shprehur mjaftë shumë në aktivitetet e subjekte politike, ku janë shfrytzuar në punësit civil që kanë përdorë qoftë burimet, qoftë pozitën në tyre për qëllimet e fushatës zërore. Në përgjithësi ne kemi arritur të identifikojmë 57 vetura rrugore dhe 49 nënkundë civil që janë përfshirë në fushatë zgjedhore. Përfshirja e fëmijëve është një bukuri tjetër shqetësuese të cilën e kemi ndërmjetur vazhdimisht. Ne kemi evidentuar 3653 fëmijë të cilët janë përfshirë në fushatë zgjedhore nga subjektet politike, ose i bie që në 32% të aktivitetet ka pasur prezencë të fëmijëve, për kundër që kjo është mbajtur me gjitha konventat ndërkombëtare.